Nere tanë dhe ti ke qënë duke e ngrënë një atentatë. Po, po. Po, edhe këshu në takim elektoral? Dhe unë bajte në fjalim në emër të Aleancës Demokratike, ku ke qënë dhe ti, antarë, jasaj kohë. Dhe që aty pasaj kur mbyll mitingu, vendosëm të shkojmë të qyteti studenti për t'i dhe një mesaj studentve. Por që kur po mbaja fjalimin, pash një grup 3-4 veta që po më shikoni në mënyrë të ishën ndarë nga tjertë, po më shikoni një qikë në mënyrë qudishtë, dhe një moment dëgjova një krisëm, dhe pastaj më thanë që krisma ishte në fakt shkrepja e dytë, shkrepja e parë, më ishte dhënë te koka nga prapa, po esja, nuk i kishte ndezur plumbi, e kishte mbushur prapë revolverin. A distanca afërt? Te koka, ta më këtu prapa. Edhe janë ngriti dorën, një djalë i ri dhe pastaj e kapën dhe tjerët, se u shkrep arma, edhe ja morën armën e rranë.